Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët përsëri pranë nesh në rubrikën e artit të kuzhinës. Sot do të kemi një recetë të re, të cilën do të na servirë një shef Arsidi. Përshëndetje shef. Përshëndetje. Jemi sërish në këndin e kuzhinës, ku do bëjmë një sallatë shumë të shpejtë dhe të shijshme. Ingredient kryesor do të kemi salmonin. Po. Dhe ku do nisim me një herë edhe punën. Shtojmë, ndezim zjarrin. Po. Pak vaj. Vaj ulliri. Mund të kaloj në zirja, apo mund të kaloj një skuqje para prake, si pas preferencave tuaja. Ne sot po bëjmë? Po bëjmë pak të skuqur. Okej. Okay. Në mënyrë që dhe ta demonstrojmë nga fillimi deri në fund të recetën. Marim salmonin, si që kemi copat. Zakonisht tek salada përdorim copat që ngelin nga pastrimi salmonin. Përdorim pra copat e barkut. Shtoj pak krip. Një skuqje të shmejtë, sepse kemi thënë që salmoni nuk është e mira që të zihet. Të skuqet shumë. Dhe kalojmë direkt me prerjen e produkteve të tjera. Pomodorinin. Cilat janë vlerat ushqyese të pomodorinit? Domatinat të vogla. Po. Pomodorinit në krahasim me domatet ka një shije më të theksuar të ëmbëlsisë. Nuk është se ka në ndryshim të madh. Dhe përdoret më shumë për peshkun apo për mishin? Pomodorinit përdoren në të gjitha recetat pothuajse. I kemi tek peshku, i kemi tek mishi. Po. I kemi tek sallatat e ndryshme apo edhe tek gatimet e furrës. Tani ne po presim. E mirë është që pjesën e rrushit të hequm pjesën e bërthamave, sepse do jetë pak e vezishme tek klientat. Një ndërthurje midis salmonit, perimeve, frutave. Po. Sa më shumë vlera ushqimore në një pjatë, aq më mirë është. Po. Shumë e vërtet. Kemi dhe avokadon të cilën unë prefekohet, e kam qëruar dhe e presim në feta. Omega 3 papunt. Sepse është shumë e mirë të themit vërtetën përdoret sa më shumë. Salmoni them se tani duhet të kthehet nga ana tjetër. Në... Ja pra, shojmë që po bësh e të vërtet një kuzhinjere e zoja. Po, duhet të sjellim me kujdes, në mënyrë që mos të prishet. Po. Edhe pijatën ma kalë pak, si vazhdoj me vendosjen e produkteve. Kundëra? Ja, bra. Pijatë, rrugula, të cilin me përpora kemi larë pastruar shërbej me pijatë. Pjesa dhe kuni, pastaj fantazijë dhe si cilit prej neshë. Pomodorinit, të rishtoj me pjesën anësore. Po. Tash pra, pjesën e dekorimit gjithë se cili është në bazë të fantazisë. Shohim shumë zyra, shohim shumë vlera ushqimore, një salat e letë dhe shpe. Pa, tani, thëmë se... Ashtë jemi gati tek salmoni... Pa, thëmë se janë bërë. Është paki, e pikim. Pikim zjarën. Kalojmë në taljerët, ku do të apresim pak. Jo në të sopa kretë vogla, sepse dojmë që produkti jo në kërësor të duket. Do t'a shërbej, si për sa më shpejt të punoni, atë më pak dhe dizin. Ja pra, gati për pjesën finale. Unë para përgatita një salc vinegret, për efekt kohët, nuk është asgjë tjetër, vetëm bashkimi i vojtë ullinit me ufullën, pak mustard, krip dhe ku e shërbejmë si për salatës sonë. Tu vjen një erë shkëlqyer. Ke bërë një punë të shkëlqyer, shef, dhe faleminderit dhe ju që na ndoqët deri tani. Ju bëjmë